ka përfunduar afati i dytë i regjistrimeve për klasat e para dhe të dhjeta. Aplikimet që kryeshin nëpërmjet portalit i Albania, këtë 25 gusht kanë përfunduar, duke mbyllur kështu këtë fazë të rëndësishme për fëmijët që do të ulen prej së pari në bankat e shkollës dhe për nxënësit që nisin gjimnazin. Por, ndonëse afati online ka përfunduar, nga ana e zyrës arsimore vendore Pogradec, na bëhet me dije se askush nuk do të humbas të drejtën për të shkuar në shkollë. Burimet bëjnë me dije se nëse ka ende të paregjistruar, që kanë hasur vështirësi në regjistrimin online, mund të paraqiten pra shkollës ku dëshirojnë të regjistrohen dhe aty do të marrin ndihmën e nevojshme. Viti i ri shkollor 2022-2023 do të nisë më 12 shtator 2022 dhe përfundon në 23 qershor të vitit 2023.